si kriju një skuadër, domethënë pas ke ndarë me ekipe, por un jam munduar, jam përpjekur maksimum që të jem gjithmonë kundër çdo lloj qeverie që është. Kundër qeverive. Përgjithsisht un jam kundër qeverisë që po qeveris. Kushdo që diet, qeverisë mirë, qeverisë keq, ti je kundër. Mendoj që një artist duhet të jetë gjithmonë opozitar me qeverinë që është në pushtet. Jo për të qenë opozitar, se do për të qenë opozitar. Po, mund të bëj qëndrim për gjëra të rëndësishme. Sigurisht, pra ti duke qenë opozitar je kërkues, je rregullues, je si them, domethënë je një far monitorues. Pra ti duhet të jesh i vëmendshëm. Ke pas deklarim publik për këto gjëra gjithmonë? Janë të regjistruara me video, me kamera, me intervista. Kundër kujt ke qenë? More kundër gjithëve, kundër Berishës kur qeveriste, kundër Ramës tani që jam, që është Rama. Pra unë kam qasje timen personale që ti jam kundër. Do të kush dim pushtet e ka ndarë mendjen ti e ti e kundër. Artisti dhe një figurë publike duhet të jetë e tillë. Pra duhet ti bëj përshtypje. Duhet të angazhohet, duhet deklarohet. Absolutisht. Absolutisht. Të merret me politikë për mua është gjë shumë e mirë. Të merret me politikë. Ti jesh aktiv në politikë. Ti jesh aktiv në politikë gjithë tjetër. Si qytetar, si figurë, si njëri i cili shpreh një paknajsi, kërkon që të rregullohet diçka, pra unë mendoj që më shumë artistët duhet të merren me politikë. Me politikë aktive dhe me politikë shëndetshme, mendimi im personal. Pa duke dhënë edhe një lloj po e quaj mesazhi personal tyre. Absolutisht po.